Tirana me Bulgarin. Ky është i njëjti ekip. Ky ekip është. Ky ekip është. Po. Ky ekip është. Trajner kush ka qenë trajner? Shyqreli, Ramazan Ragami. Po, po Xhani, po. Ne fitum kampionat ballkanik për herë të dytë, po ky është datëlindja 60-ta, sepse bëhemi me datëlindje. Me datëlindje dia kam qartë kam. Domethënë ishte një periudhë që dhe mbi datëlindje lejoheshin vetëm dy veta të merrje proporcioni. Unë isha 58-ta dhe mua. Më shpjegoj pse kjo pritje kaq e madhe në Greqi për ekipin tonë atje. Ajo është edhe kjo është interesante. Nuk kishte, media, nuk kishte që ta ti bënin e hon. Tregon çana ça pritje na kanë bërë grekët ne atje. Po çne si e shpjegoni për lart? Kam pas ata dhe domethënë nuk kam pas, nuk ka qenë për ne, domethënë ne kemi shkuar. Kam pas simpati grekët për ne gjithmonë. Kam shkuar në Greqi që në 79-ën luajtëm, jo, kam shku 77-ën për herë të parë, në Athinë kam luajtur kundër Panathinaikosit me Vllaznin, se kam qenë për forcim. Për forcim ke Vllaznia, po? Nuk ka pas, domethënë, urrejtje në... Jo, qartë, qartë. Kam shku pasaj prapë, në 79-ën me Partizanin, kemi luajtur me Janinën. Dhe ajo pritje që na është bërë atje, kur dojmë kampion në Volos, kur kemi marru që morëm kupën, po. Dhe si që bëhet Gjiro Enderit, ne nuk kemi ecur në këmbë, kemi ecur si për grekëve. Si për tifozëve grekë që ju marrin ju. Në të tyre, dhe mas si marrua i ndeshja që marroj dhe ceremonia, autobuzi jonë e ka bërë 2 orë nga stadiumi në hotel që ishte jo më shumë se 10 minuta. Me një karvan kjo shumë e bukur, të them, jo më pak e minimizoj të them 500 metra. Me autoveturat, me buri. Si shpjegohet për latë kjo dëshuri, si duket të... Nuk e di. Fakt ishte ajo koha e Maj Manon, ka qenë një periudhë e mirë, se edhe në asambli i këngëve dhe vallëve shkonte pesh. Ishte, domethënë, po në Greqi e prisin atje nëpër sallat. Po kishte kjo siç është, pastaj më mbrapa ndodhen